Sa të lezoj shadithin e pejgamberin për zemzemin, apëton. Ka thonë pejgamberin e zemzem u lima shuri i bele. Zemzemin për çka të pijet, ose ka thonë innehu. Ka thonë pejgamberin, ajo është ushqimi i të rriturit. Apo, edhe është shërimi smurit, apëton. Ta është pejgamberin po fletë për një ujë që ka veqoj specifik, apëton. Apo. Mos lasën për 100.000 namazin qabë. Mos lasën 100.000 namazin, 100.000. Mos lasën për tjetë, apo. Gjitha këto informate e kemi për një vend, caktum, apo. Që realisht, elhamdulillah, në masë të madhë është lehtësu me shku dhe tjetë, apo. Shumë më lehtësu, apo. Me shku me bu një umre, apo. Sa njerët gati me pagu me shku që tjetë, apo. Sa? Wallahi, shumë ma pak, se që nga që me pagu, pes fiks një qësoj me shku dikun, me paveq një dy paqë aty ka, ka im shuër një fartopi, por të përpjete që përbota, po. Shumë ma pak, apo? Apo? E këta përthojnë hap një sy, to millet, se na këna sakrifiku farë që këna bëhën, apëtën. A di një për çka për sakrifiku anë, apëtën? A përkuptan? A përmanesh? Një musliman rëfen një përvoj me disa kolekt dhe jo muslimanat. Ote ishim me një punë dhe ty të caktume, edhe na muslimanat që është më sa ba më falë. A i se kuptan taj kolega, se kuptan dhe, qa Allah, flejt, kur qosh, falët, jo, zban. Pasaj ta qëllë Ramazan, nas hajshim. A i theke, qysh lov, s'pani, këni me punu, jo, zban. Pani, jo. Për shambull, ha ditën, e njënë natën, për ndroj ka pak, me e logikë, s'kuptoj ka e për. A i nuk e kuptoj ka këtë devotshmit muslimane, se kuptoj ka. Këtë përkushtim se kuptoj ka. Për me se kuptojnë, që ta kare për shambull, ka problem për shka këtë kompromisë, se kuptojnë, po qka ka vla për një gjysë aty pak, qka ka gala, për. A qka ka pak, qka ka lidhje. A i se kuptojnë që normal se, ai jetën e ka me qështu kompromisë, s'ka gala, për. A se din se ku jetë e, për. Tire sa të kuptan mirë, realitetin, ta një botë, ma i forë se ti. Ata ai kolegu dikur mu, tha, a bëvë më madhon mu, qëtë liber, që pu i mëson qështu të për. Ata e ka marë Kur'an e ka lezuar. Aty në Kur'an, ka shumë sen që e si ka kuptu fara, për. A me nëse në ka kuptu. Si që e që i thashtë dhe ma jere që i ka kuptu, kush është Allah u të vare këtare. Tha, në fond në ka thonë, për. I një meko këtë ladhë, të kësha pas një zëtë si jo, dhe si libre, unë e kur së kësha fletëm. A këpëtë të konkluzëm? Unë e qësi zotin me pas, qështu me besu në qësi zotin. Unë e me besu në cishë problemi, që qështu je për Allah, e ka rëdu për gjenitin. A një fartë ladhë ka këtë, pas në gabu unë që i thështë e juve lëqarim. A këpëtë? A na me njerë ngojmë në lecim, në jankes, në i vajtim, pa dhe në ti qëka e të lipë, Allah. Të edhin kënë e të adhuru të, të edhin rëbi kuj tje,